Për mundjen durrsake, viti që sapo lën pas mund të cilësohet nga më të suksesshmit e dekadës së fundit. Teuta e drejtuar nga kryetrajneri Fuad Brahi, një herë është trajneri i ekipit ton kombëtar, si dhe dy trajnerët e tjerë Altin Kurti dhe Islam Islamaj, që drejtojnë të rinjtë dhe gruposhën shkollore, arriti të triumfojë në dy aktivitetet e vitit që lan pas, në kampionat dhe kupë, duke shpallur disa kampionë të gjitha grupmoshat, duke filluar nga shkollorët deri tek të rriturit. Mundja durrsake për vitin 2014 ka pas rezultate të shkëlqyera, duke filluar që nga shkollorët që ishin në vendin e tretë në 2013 dhe në 2014 në mbyllën me rezultatin në vendin e dytë duke shpallë edhe tre kampion kombëtar. Ndërsa ekipi i paratrive, pra U17, të cilët të dy drejtohen nga trajneri dhe mundësi i mirënjohur Islam Islame, doli përsëri kampion për të gjashtën në vit rrjalles, duke nxjerrë edhe 6 kampion kombëtar nga 8 të mundshëm. Po kështu ekipi të rritur që drejtohet nga sportisti tashmë i njohur dhe trajneri ekipit trive Altin Kurti, i cili edhe i përsërit sukseset e viteve të kaluara, duke shpallur edhe për të gjashtën herë kampion kombëtar me ekipin U20. Edhe ekipi i të rriturve, në vazhdimësi të viteve të kaluara, për të 5-ën herë radhazi, shpallet kampion kombëtar për 2014, njëkohësisht të gjitha kupët evropiane, qoftë për kadetët, për U17, qoftë për të rritë, qoftë për të rriturit, jemi ka fitues për disa vitesh, edhe në 2014 u mor nga ekipi Teutës të gjitha kupët evropiane nga të gjitha ekipet zinxhir. Këto rezultate të arritura tek Teuta nuk janë as pak rastësi, por fryt i djersës së derdhur në stërvitje nga sportistët dhe një pune disa vjeçare me tepër profesionalizëm që bëhet në këtë palestër nga trajnerët e mundjes. Dhe së bashku me këtë brez sportistësh, po shkruajnë një cikël suksesi në historikun e mundjes durrsake dhe asaj shqiptare.